Si duket qetësori ka hyrë me ide të qarta në Big Brother, a i prap sot ka vazhduar me ngacmime ndaj Luizi. Luizi, derisa ishte duke pastruar në kuzhinë, ish fituesi Big Brother 2, i tha të bëndo një punë se është në nominim këtë javë. Luizi në anën tjetër nuk ja kursejo përgjigjen dhe me ironi i tha: jam i rrezikuar me dridhën duart. Qetësori, ja edhe pak do të quhet ndonjëri nga këta që janë në nominim, se harrova se je edhe ti në nominim. Pastroj të gjitha bejxham. Luizi nuk vënoi dhe më njerë ja këthej përgjigjen, se janë duke më dridhur duart dhe kam frikë se mos i thyej, duke ju përgjigjur me ironi. Si që përshivet, në ditët në vazhdim, qetësori do t'a ketë ca kryesur shkodranën, pasi qysh në fillim ka hyrë me shpatë në dorë kundër ti. Madje duke janë ngacmuar edhe Kjarën. Mos të harrojmë se po ashtu, qetësori qysh se hyri u afrua shumë me Ultën, rivalin kryesor të Luizit.